Publikohet lista e strukturës së re të pagave. Qeveria pak javë më parë ndryshoi sistemin e pagave thuajse në të gjithë sektorët me qëllim që të ruhet hierarkia. Pas reformës në drejtësi, prokurorët dhe gjyqtarët dolën me paga shumë të larta dhe qeveria vendosi të ndërhyjë në të gjitha fushat duke ndryshuar strukturën. Padyshim qershia ambitore mbetet rritja e pagave për deputetët, të cilët do të marrin pagë dy fish më të lartë. Ata do të përfitojnë 3 milion lekë të vjetra nga 1.5 milion që merrnin, po ashtu dy fishim ka për ministrat, zëvendësministrat e të tjerë. Në fletoren zyrtare janë publikuar sot të dhënat për të gjithë sektorët e administratës. Në sektorin e agjencisë mbikëqyrjes policore ka një ndryshim të ndjeshëm pagash dhe padyshim më shumë do të përfitojë Ardi Veliu. Ai do të ketë pagën 128 mijë lekë të reja dhe 30 mijë lekë shtesë për natyrë të veçantë pune. Po ashtu ndryshim ka në të gjithë hierarkinë e AMP-s. Edhe të agjencia e kadastrës e njëjta gjë, shumica do të përfitojnë shtesë page për shkak të vjetërsive në punë. Më tej janë publikuar pagat e reja për zëvendësministrat. Prefekti e ka pagën 205 mijë lekë në muaj, ndërkohë që sekretarët do paguhen 90 mijë lekë. Benefitet shumë ta kanë edhe ambasadorët dhe punonjësit e ambasadave, të cilët do të kenë paga shumë të larta. Padyshim, pagat larta do të kenë punonjësit e bashkive dhe sidomos ata në Tiranë. Veterion Veliaj do të ketë pagë deri në 318.750 lekë në muaj, ndërsa nën kryetari do ta ketë 255.000 lekë në muaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.